Largo. Hec banjon. Se vjen era Se janë keqe. katastrofë. Vjen era Po shihet keqe. në për tokë. Vjen era keqe. Ah, qa ere. Ka mundësi. Ah, mos Ja. prek. Ja, pra, ja. Mos Ka prek. mundësi. Se Ik vjen daj era banjon. keqe. Hajde Vjen era banjon. keqe. Hajde Mateo banjon. Posta pati, thon Harro, njeri, harro, ta dish që harro vjen emrin e nonës erë Brikenës, keqe, që ajo do ja japi shpresoj parën të bekimin kujdesesh për të më shumë martu. për higjienën Igla e personale. banjos. Igla Për aso higjienën emrin e nonës personale. Brikenës. Hajde A gjithë. sa i mirë Hajde më. gjithë. Më Gjithë lutim po je. unë ta përmendin. O ti me Je i dashje djeg për që vëmendje. bo këtë vec, Je i po djeg. zdeshe. Je i djeg për vëmendje. E rujte më lutim, e rujte. Ka Se ke e rujte po i baj. Niko, Se ma rujte ke Ka nga faqe, do të çosh praj. Igla e Ka ke banjos. nga faqe, do të çosh praj. Ha? Që janë katastrofë. Ka prek nga flokët. Do të çosh praj, po prek nga flokët. Kujdes me preke. Jo tjetër, po prek e zden. Po prek nga flokët. Mateo. Prandaj me gimbal, sa super çuni, si puna jote. Po lene mërti. Je best friend. A ja çuni mirë. Unë si beson sa e të vërteta. Ti je best friend. Ti je best Ti je best friend që friend. Ti je një nga çunat ma best friend këtu mrena. Ti je. Falso unë. Ti best friend. Unë dola falso. Je shok falso. Shok falso je. Ti je best friend. Qa po thu? I vetmi ti që Daj banjon. Më i sysh. Daj banjon. Ku po Ti je shkon? best friend. Shkon më daj banjon, do. Ti je Se pra Një njeri se një për sene reale si tu dhe të sinqerta, aty shok rajte. best friend dhe falso. Aty rajte. Ti je Shok best friend dhe falso. Aty rajte. E vërtet thonë çdo ditë. Aty rajte. Po di ku që du s'llogaris fare. Qa thu bre? Po, po. Du Shko s'llogaris bëna një fare. kafe një Ti- jetën tonë, Ti një duhet herë falenderosh Brikenës. Kristin që ka ikë nga shtëpia e të ka shpëtuar nga nominimi se ti ishe jashtë. E qa bojnë, qa Ti do bojnë? kishe dalë nesër. Qa thu bre? Po, po. Fol njeriu që e dim ka gjithë. shkojnë këto në mënyra Ti do kishe Kristi dalë edhe nesër. shkoj ke Julia Nesër Pike ti ishe i Kristit. dalë. Te e di gjithë Shkoj shtëpia. ke, Ti do shkoj kishe ke dalë. Julia Pike Kristit, ej. E di gjithë Shkoj ke shtëpia. Julia që Pike ti do kishe Kristit. dalë. A je ti që Julia Pike Edhe di, Kristit? e di që duke i bërë tash i vetes ti. Në A mënyrë ke- a je ti figurative që ai Julia shpreh që Pishe thotë, Kristit, po i a? bën gropën vetes. E ti tash i thjesht po i Kristi bën u mundu me vetes ta daljen prish ta dhe jashtë. marrëdhënien që e pote me Brikenën, ti shkove Julia Pive. Bravo, ky është Mateo. Krisi ky e? Mateo, ky je ti. Ky je ti. Fansi më i madh. Ky je ti. Mali best friend. Julia Pive e Kristit në tona mënyrat. Në tona mënyrat Hajde, Julia gjithë, Pive hajde, Kristit. mbrapa me, gjithë. Kristi qa s'tha? Hajde. Ej, qa s'tha Kristi? Sa Se në gjysma matrona se Kristi ti mire je dhe ti, se nga pote ana guximin. njerëzore, ti je sa gjysma Kristit. O, Hajde, nuk se e mbrapa pote me do vi, guximin hajde. mi thonë kur gjë Hajde, Kristit. mbrapa, Nuk e hajde. pote guximin kur Hajde, gjë mi thonë mbrapa, Kristit. hajde. Po ja fol si Ti je njeri, sa su jam gjysma mos fol hiç. Kristit. Po thaje ti s'llogaris fare. Ja fol si tu si njeri, jam mos S'llogaris fol hiç. fare. Ani, Shko shparro, Po bro. ndash fol, ndash jo. Shko shparro, S'llogaris bro. tu. Shko shparro. Ti je zero. Shparro. Ti je fake. Shparro, Shok et. fake je ti. Unë e fake. Po, po, shok fake je ti. E Qa ma vërteton dhe çdo ditë. dorën pra, më the, E ej, vërteton çdo kërkoj ditë. ndjes se nuk e Po. pota për një me. Jo, jo, Ej, s'thash qa kështu. ke ajo dje? Jo, nuk thash Qa ke kështu. ajo? S'thash Ha? kështu, nuk thash Kërkoj kështu. ndjes, nuk e thash pota, kështu. ki të drejtë, Nuk thash ki të Po, ke drejtë. drejtë, nuk je njeri falso, je shok falso. Ke të drejtë, ke të drejtë. Shok falso je. Nuk je falso, ma. Nga Qa- koka, qa- qa pindron? nga Qysh po të koka ke kombinon? kamët je Qysh po shok të kombinon? falso. Qysh Nga po të koka ke kombinon? kamët shok falso je. Qysh po të kombinon? Po mane që na erdhe këture, se kujto se do ta varë Si ti thom senet reale janë falso? Bravo. Ja kum thon këti, ja kum thon këti, ja kum thon krejve. Hajde, po Marko, ç'a bën, Falso me? më bën nëse vetëm Ti ve ty nuk kafe? ti thon. Po dhe ty ti thon. Shyqyr që doli dielli. Mos më prek me dorë. Me dorë mos më prek.